Good evening, everybody. It's terrific to be back in Tirana in midsummer. Mirëmbrëma të gjithëve, është e mrekullueshme që ne rikthehem në Tiranë në mes të verës. We're going to make this quick because it is Euro Cup finals night, and I know you all want to get to your television. Do të flasim shkurt sot për shkak se e di që sonte luhet ndeshja përfundimtare finale për Kupën e Europës dhe jam shumë e sigurt që të gjithë dëshironi të shkoni dhe të vendoseni përpara ekraneve televiziv për ta ndjekur. This is my fourth visit to Tirana since I've been Assistant Secretary. I've obviously been here more than a dozen times over my career. Dhe në fakt kjo është vizita ime e katërt në Tiranë, që kur unë shërbej si Ndihmës Sekretare e Shtetit dhe gjithashtu kam vizituar Tiranën për 10 herë për gjatë gjithë karrierës time në departament. The United States has been enormously proud to be a partner and ally of Albania for these almost 20 years that you've been on a democratic trajectory across 3 US administrations. Dhe gjithashtu Shtetet e Bashkuara janë shumë krenare që janë aleat edhe partner me Shqipërinë gjatë kësaj trajektore 20 vjeçare në demokracinë shqiptare, ndërsa ju keni bashkëpunuar me administrata të ndryshme amerikane. Albania has a special place in my heart because I was US ambassador to NATO when Albania got into the alliance. So I've worked with you for a long time. Dhe Shqipëria ka një vend të veçantë në zemrën time, sepse unë kam shërbyer si ambasadore e Shtetit të Bashkuara në NATO në kohën kur Shqipëria u antarësua si antare e NATO-s. I think it's fair to say that this is another defining moment this month for Albanian democracy. Mendoj që është e drejtë të them që ky është një moment tjetër vendimtar në këtë muaj për demokracinë shqiptare. The justice reform, reforma në drejtësi, the justice reform that the parliament is working on and that government and opposition negotiators are working on is vitally important for the health and the democratic strength of this country. Dhe reforma në drejtësi, për të cilën po punon kuvendi, për të cilën po punon si qeveria edhe opozita, është tejet jetike e rëndësishme për të ardhmen e demokracisë shqiptare. It will make an essential contribution to ending the culture of impunity and ensuring that Albania has a justice system that truly works for the people of this country. Gjithashtu do të japi një kontribut të rëndësishëm për dhënien fund të kulturës së pandëshkueshmërisë dhe do të sigurojë që Shqipëria të ketë një sistem drejtësie i cili do të funksionojë. And as you know, 91% of Albanians are asking for judicial reform now. Dhe sikurse ju jeni me dijeni, 91% e shqiptarëve janë duke kërkuar për reformën e drejtësisë tani. It's also an essential step for Albania being able to take the next step in its accession talks with the European Union and the path to the EU. Gjithashtu, është një hap tjetër thelbësor që Shqipëria duhet të ndërmarrë në hapin tjetër të ardhshëm drejt bisedimeve për të antarësuar në BE. Negotiators on both sides have worked very hard and the draft is very close to completion now. Negociatorët nga të dyja palët kanë punuar tejet fort dhe drafti është thuajse drejt përfundimit tani. The United States, along with the European Union, has been very proud to try to facilitate this process, to help the negotiations, and we're very proud of the work that Don Liu and our embassy have been doing. Gjithashtu, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian janë shumë krenar që kanë pasur mundësinë të lehtësojnë në procesin e negociatave, që të ndihmojnë me të, gjithashtu shumë krenar që për punën që Don Liu dhe ambasada kanë bërë këtu. In an effort to try to help the sides close this last gap, Ambassador Liu and his EU counterpart in the last 24 hours have put forward a new proposal which endeavors to bridge the distance. Në një përpjekje në mënyrë që të ndihmojë palët që të mund të mbyllin atë hapësirë bosh, Ambasadori Liu dhe kolegja e tij e Bashkimit Evropian kanë pasur mundësinë që të realizojnë një propozim të ri, i cili është për diskutim.
This is a hybrid proposal which takes elements from government ideas and elements from opposition ideas and is fully compliant with Venice Commission recommendations. Ky është një propozim hibrid, i cili ka marrë ide nga qeveria e Shqipërisë, ka marrë ide nga opozita shqiptare dhe gjithashtu është tërësisht në përputhje me propozimin e Komisionit të Venecias. This proposal has my support. More importantly, it has the broad support of Washington and of our leadership. Ky propozim ka mbështetjen time, por gjëja më e rëndësishme, ka mbështetjen e gjerë nga Washingtoni dhe nga leadershipi aty. I reviewed it today in detail in my meeting with the Prime Minister and in my meeting with the leader of the opposition. Kam pasur mundësi që ta shqyrtoj në hollësi në takimin tim me kreun e qeverisë dhe në takimin tim me kreun e opozitës. I urged both of them on behalf of Washington and on behalf of our colleagues in the EU to try to join around this proposal in coming days. I kam citur që të dy ata në emrin tim, në emrin e personave nga Washingtoni dhe gjithashtu edhe të kolegëve nga BE-ja, në mënyrë që të mund të mblidhen së bashku rreth asaj që është propozuar. Because it's time to reach agreement. The Albanian people are waiting. Sepse ka ardhur koha që të arrihet në një marrëveshje. Populli shqiptar është duke pritur. It's a moment for all of Albania's patriots to join forces and deliver for the people of this country what they deserve. Është çasti që të gjithë patriotët e Shqipërisë të mund të bashkojnë forcat dhe të japin atë që ky vend po pret. And with strong justice reform, Albania can move forward on other things that are also important to your citizens and important in our relationship, including strengthening the economy, bringing jobs, bringing investment. Gjithashtu, me një reformë të fortë në drejtësi, Shqipëria mund të vazhdojë të eci përpara edhe në çështje të tjera. Çështje të tilla si ekonomia, krijimi i vendeve të punës, forcimi ekonomik. The United States has been and will continue to be proud to stand with our ally Albania as you continue to strengthen your democracy and your path to Europe and your path to prosperity. Thank you. I'm happy to take a few questions. Shtetet e Bashkuara ka qenë dhe do të vazhdoj të jetë krenare, që qëndron për krah aleatit tonë Shqipërinë, ndërsa ju vazhdoni në rrugën tuaj drejt integrimit më të thellë euro-atlantik. Tani kam kënaqësinë të marr disa pyetje. We're all going to melt in this room, Ryan. Në fakt, kemi për të shkrirë në këtë sallë me sa kuptoj. Nuland, në të vërtetë derisa të shohim arritjen e këtij kompromisi, mbetemi të detyruar të jemi skeptik. Prandaj pyetja ime ka të bëjë, në rast se ky kompromis i shumë pritur nuk arrihet, sipas jush ti duhet të jetë hapi i radhës, duke patur parasysh se vetëm të njëjtën tjetër pas 10 ditësh, 11 ditësh, parlamenti duhet të votojë këtë reformë. Ms. Nuland, if you allow me, until we see this compromise reached, we can understand. But what if there is no compromise reached? According to you, what will be the next step, given that we have only 10 days lead time until they are able to reach and have the vote in the parliament? Well, you're right. Time is short, which is why we're urging everybody to work very hard, and we're doing our best to try to join the good ideas from both sides. Në fakt keni të drejtë, koha është e shkurtër dhe për këtë arsye kemi ngjitur të gjitha palët që të punojnë fort, që të bëjnë më të mirën e tyre dhe gjithashtu që të bëjnë më të mirën në interes të vendit. I'm an American. I'm an optimist by nature, of course. Unë jam amerikane dhe si e tillë jam optimiste për nga natyra, sigurisht. And as you know, I work for the yes we can president. Dhe i sigurt se ju jeni në dieni, unë punoj për presidentin që thot po, ne mundemi. So again, we say to all Albanian patriots and particularly to the politicians, you serve the people, let's get to yes we can. Dhe për sërish u them politikanëve shqiptar dhe të gjithë patriotëve shqiptar dhe politikanëve shqiptar, le të arrijmë në pikën që të themi, po, ne mundemi. Top channel. A e morët nga Lulzim Basha dhe nga Edi Rama fjalin yes, we can do it. Yes, we will do it. So did you hear this from Prime Minister Rama and from Mr. Basha, those two sentences? I can honestly say
that in both my meeting with the Prime Minister and my meeting with the Leader of the Opposition, they both expressed a desire to come to agreement, to be together, and to present solid justice reform. Mund t'ju them që në takimin që kam zhvilluar me kryeministrin dhe me kryetarin e opozitës, kam parë që ka një dëshirë për të arritur në një marrëveshje, një dëshirë për të arritur në një pikë të tillë. It's not a secret to you all that politics is rough in this country. Por gjithashtu nuk është sekret për askënd për jush këtu që politika është diçka e fortë në këtë vend, e ashpër në këtë vend. But I felt that they both know that it's a moment for leadership. Por gjithashtu kam ndjerë që të dy e dinë që është koha për leadership, për udhëheqësi. This last one, right? Before we all melt in this room. Për ndryshe të gjithë do të shkrini këtu. Zonja Nuland, a mund të jepni më shumë detaje rreth propozimit konkret? Ms. Nuland, can you present to us more concrete details about the concrete proposal? Dhe në lidhje me operacionin ndërkombëtar të monitorimit, As well as cili do të the jetë roli që do të ketë në këtë proces? international monitoring purpose in this entire process? What would be the role of it? I think it's important to let the negotiators have a little space Mendoj që është e rëndësishme që t'u japim negociatorëve hapësirë. to review. I would just repeat that, as I said at the outset, this is a hybrid proposal that takes ideas that we've heard both from the government and from the opposition, and it endeavors to bridge the gap. Dhe t'u japim hapësirë që të mund ta shqyrtojnë, dhe sikur se e thash edhe më përpara që në fillim, që në krye të herës, ky është një propozim hibrid që merr idesi nga qeveria dhe opozita dhe për krahasje do t'u japim kuadër që për shqyrtoj. It's based on the very good active listening that Ambassador Liu and his EU counterpart have been doing. Gjithashtu bazohet në të dëgjuarit shumë të mirë aktiv që ambasadori Lu dhe gjithashtu kolegja e tij e BE-s kanë bërë. And it attempts to combine an appropriate level of international monitoring with a strong defense of Albanian sovereignty. Dhe gjithashtu përpiqet që të kombinoj një përpjekje të duhur të monitorimit ndërkombëtar duke ruajtur dhe sovranitetin e Shqipërisë. And with that, I thank you all. Have a good evening, and I apologize for disturbing your Sunday. Again, we are very hopeful that in coming days, Albanians can join together and we can move forward here. Thank you. Ja, sërish ju falenderoj edhe një herë që keni ardhur në një ditë të diel pas dite. Gjithashtu ju kërkoj ndjes që ju kemi ndjerë gjatë një dite të diel dhe dua të theksoj faktin që jemi shumë shpresplot që shqiptarët do të mund të vinë së bashku